Sekretari i ri i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte e ka filluar punën e tij duke vizituar Ukrainën, të cilën në fakt ai e ka shpallur edhe prioritet të saj. Në deklaratën e tij për mediat ai tha se është hera ime e pestë në Ukrainë, që kur sulmi plot i Rusisë filloi në shkurtin e 2022-shit. Së bashku vizituam Odesën, vizituam Kharkivin dhe padyshim që patëm takime të shumta në Kiev, ka thënë. Your visit, and I'm grateful for it, Mark, on the post of a NATO leader takes place to Ukraine, to Kiev. Presidenti Volodymyr Zelensky ka shprehur falënderimet e tij për mbështetjen e NATO-s dhe për mbështetjen e tij personale që i ka dhënë vazhdimisht Ukrainës në këto 3 ditë. Ne mund të mbështetemi në leadershipin tuaj personal, ka thënë Zelensky, të cilën e ka konsideruar të rëndësishme antarësimin e Ukrainës në NATO. Ukraina e meriton atë dhe ne duhet të diskutojmë edhe për planin e paqes, në rindërtimin e Ukrainës dhe element të tjerë. To make crystal clear to you, to the people of Ukraine, and to everyone watching, that NATO stands with Ukraine. Qartë për ju, për popullin e Ukrainës, për të gjitha ata që shikojnë se NATO qëndron me Ukrainën. Si sekretar i ri i përgjithshëm i NATO-s është prioriteti im dhe privilegji im ta çoj këtë mbështetje përpara duke punuar me ju për të siguruar që Ukraina të mbizotrojë. I've said this before and I say it again. Your tireless leadership Volodymyr, këtë e kam thënë më parë dhe e them përsëri. Udhëheqja juaj e palodhur është një frymëzim për mua, për gjithë ne, për kushtimin e forcave tuaja të armatosura dhe vendosmëria e popullit Ukrainës. Na kujton se sa e çmuar është liria. Sa e rëndësishme është që ne të bëjmë gjithçka mundemi për ta mbrojtur atë. 75 years ago, kjo është arsyeja pse NATO u themelua 75 vjet më parë për të mbrojtur lirinë dhe sigurinë e të gjithë anëtarëve tanë. Dhe kjo është arsyeja pse ne jemi kaq të përkushtuar për mbështetur Ukrainën, sepse siguria juaj ka rëndësi për tonën. Lufta juaj për liri pasqyron parimet dhe vlerat tona thelbësore. NATO allies have provided Ukraine with unprecedented support. Aleatët e NATO-s i kanë ofruar Ukrainës mbështetje të paprecedent, që kur Rusia nisi pushtimin e saj në shkallë të plotë në 2022-shin, përfshirë më shumë se 99% të gjithë ndihmës ushtarake. Por ne dim se keni nevojë për më shumë, kështu që aleatët kanë rënë dakord në samitin e NATO-s në Washington këtë verë për të siguruar që mund t'ju ofrojmë më shumë pajisje, më shumë trajnime, më shumë mbështetje. Ne pëngrejmë një komand të NATO-s për të koordinuar ofrimin e ndihmës dhe trajnimin për sigurinë, duke ndihmuar për të siguruar që Ukraina të ketë atë që i nevojitet, të marrë atë që është premtuar dhe se mbështetja ofruar sot kontribon në ndërtimin e një të ardhme ndër të ndërveprueshme nga NATO në të ardhmen. Aleatët gjithashtu kanë rënë dakord për një zotim financiar me një bazë prej 40 miliard eurosh ndihmë ushtarake brenda vitit. Dhe një angazhim për ta rishikuar këtë nivel të mbështetjes çdo vit në mënyrë që Ukraina të ketë atë që i duhet për të mbizotruar. Ne dim se nevoja është urgjente dhe ne po punojmë shumë për të bërë shumë më shpejt këtë. Në javët e ardhshme, si pas aleatëve, u njoftua ndihmë më tepshme ushtarake për Ukrainën, përfshirë kontributet e reja nga Danimarka, Letonia, Mbretëria e Bashkuar dhe afro 8 miliard dollar ndihmë nga Shtetet e Bashkuara. Mbështetja e Ukrainës dhe rimbushja rezervave tona do të thotë rritje e prodhimit industrial dhe kjo do të jetë një prioritet për mua. Kjo është arsyeja pse në Washington aleatët kanë dakord të rrisin kapacitetin ton industrial të mbrojtjes. Puna mes aleatëve në të dy anët e Atlantikut dhe gjithashtu me ju, me Ukrainën, për të ndihmuar ndërtimin e kapaciteteve tuaja të brendshme, i cili është dëshmuar kaq
efektiv dhe mund të përmirësohet vetëm me investime të mëtejshme dhe risit mëtejshme. Në të vërtet, siç thatë ju, sot ne diskutuam të gjithë këto element. Zonat ku Ukraina ka nevojë për mbështetje të mëtejshme. Dhe NATO po punon për të asiguruar atë. Ukraina është më afër NATO-s se kur më parë dhe do të vazhdoj në këtë rrugë derisa të bëhen anëtar i aleancës tonë. E pres me shumë padurim atë ditë. NATO stands with Ukraine for your security and for ours. I dashur president, i dashur Volodymyr, NATO qëndron me Ukrainën për sigurinë tuaj dhe për sigurinë e Europës.